Фестивалі «Фільміт Франкофон» повілоні тієто редіціон. Фільма чудо презентован у квадр тук тієто редіціоні, цілі додз джаз диріме тетум водієтно тор, кресиш до тієн комеді. П'єсе програмі додаєне де комедіт нга Бельджіка, Звіцра де Франца, чо кото едіціон дото утойно кінемат, е Приштіна з призренит Митровіца з Пеяс де Джаковас. Рісіпор кото едіціон дотієте де фільмі Косовар, Пранвере, Пагаруар, Новшати не Харуар нга Куштрембек Теші. На конференцер пор медіа амбасадорія Францас на Косов, Марія Крістін Бутель, та се кото виткан пор зджетур чо тондероїн комедін де гуморин. A ka më mirë se një festival për të na bashkuar të gjithëve frankofonët dhe dashamirët e artit të shtatë rreth kësaj gjuhe të cilën e ndajmë. Kosova ka përzgjedhur në vitin 2014 të bëhet antare vëzhguese e organizatës ndërkombëtare të frankofonisë, që atëherë ka filluar me sukses një politikë proaktive për të promovuar rrezatimin e gjuhës frënge në vend. Ajo tha se Kosova është një aktor i vërtet në botën e filmit të frankofonisë. Kjo si pasaj është arsyeja pse kanë vendosur që si vjet të nderojnë krimtarin bashkohore kosovare, duke dekoruar me urdhërin e artëve dhe letrave regjisorën frankofone Blerta Zeqirin. Albert Prenkaj, drejtori i përgjithshëm në Ministrinë e Punëve të Jashtme, u shpres se çdo vit organizohen aktivitete të ndryshme për promovimin e frankofonisë në Kosovë. Për mes aktiviteteve të tila, ne theksojmë përkushtimin ton të fuqishëm për forcimin e pranisë së gjuhës dhe kulturës frankofone në Kosovë, për edhe angazhimin ton për vlerat që na bashkojnë në familjen e madhe frankofone, si që janë promovimi paqes, demokracisë, barazisë gjinore dhe të drejtave të njerëzit. Kurse Pauline Menthoneks nga ambasada e Zvicrës në Kosovë tha se kinematografia përbën një mjet të jashtëzakonshëm për të trajtuar stereotipat, por edhe për të qeshur. Në Zvicër si në Kosovë dallimet e aksenteve prej një rajoni në tjetrin shpesh janë burim i shakave, dallimi shprehjes në gjuhën frenge mes Zvicrës dhe Francës, gjithashtu të cilët mund të krahasohen me dallimet mes Kosovës dhe Shqipërisë. Mbështetje për festivalin e filmit frankofon në Kosovë ka premtuar edhe drejtoresha për kulturë në Ministrinë e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, Jehona Shyti. Ne si Ministri e Kulturës, Rinisë dhe Sportit do të vazhdojmë të mbështesim antarësimin në këtë organizat përmes financimit të aktiviteteve të shumta të cilat në vazhdimësi po jenë të larmeshme dhe po sjellin vlerat shumta përpara publikut kosovar. Festivali filmit do të mbyllet me 18 nëntor në ora 19 në Kino Armata me filmin nga Luksemburgu, Superheim Returns nga Flix Coach.